3 pa çerek. Më ka marrë nipi në telefon. Erdha nga puna, nga drekën, u qetësova pak. Telefoni në tavolinë. Më bie telefoni në Messenger për moment, përtova të ngrishi. Për të me vel, nuk zgjata dorë, thash. Kush merr do marri prap. Po më luante diçka në gurmas, nuk po rrija dot. Pa kaluar një minutë u ngrita dhe mora telefon. Shiko nipi. E marr telefon dhe më thot, kanë vdek të dy daje. E ka vrarë. Në atë moment, ka marrë vllain e madh në telefon, morëm njëri tjetrin, për ta shpëtuar, mo e gjenin dot gjallë. Se rrimë në fshat, Allah mbrezi. Në Roskovec i lartë, edhe këtu, ishte policia, media të gjithë, nuk na lejuan të hynim brenda, okej, s'ka problem, shteti bën punën e vet, Ja kështu. Po, por ishin në dijeni për konfliktet që kishin patur me ardhjen e djalit nga emigracioni. Ai ka qenë problematik. Ka qenë. 50 vjet motra jonë gjithmonë për atë ka qenë mbulesë. 50 vjet. Për shembull, kishte hije prindrit të rëndë, jo një baba. E si, të vi fëmija ta përqafoj, të vi gruaja se jemi vetë familjar, hidhi dorën në qafë. U lodhe, u bere. Kupton? Kupton? Ja i sha. Para 10 një 10 ditësh mund t'i themi, i denoncoj në polici. Vjen policia këtu merr motrën, merr dhe nipin. Më marr telefon nipit nga Greqia dhe më thon daja, shko në Roskovec se ka marrë policia maman dhe Arturin. Përse i ka denoncuar Shefiti? Krimineli. Kishte mbjellë ca gjëra në bosh. Patate. Kupton? Pse i mbolli këtu, po s'më fal. E si mbolli këtu. Vre i mbolli djali, nuk i nuk të bën këtu, mbilli ti më te i mot. Urdhëro? Jo, jo. Jo. Për moment nuk pata mundësi të vija në atë moment që më mori nipi telefon. Vjen çupa, kisha gocën në shtëpi se kam shkollë në Tiranë. Bie gocën në Roskovec, e nis në Tiranë gocën, edhe vi këtu te motra. Hyj brenda e gjej të tre. Sa hyj brenda filloi motra po ngushëllohesh. Nipi i kapa për qafe, përqafova, ça kini, ça ka ndodhur? Po ja, i vata, reshefi. Pse tash? E ke djalë. Nuk, nuk të pëlqej tu, haj këto, mot mos i mbill këtu, mbilli më tej. Qetësoni. Qetësoni. Ça janë? Konflikte banale. Këto janë konflikte kot. Ai me fjalë ka qenë problematik. Ka qenë problematik. I ka dhunuar më përpara? Unë ka, te do të them se unë kam jetuar në Greqi 25 vjet, unë është shembull tani që të themi një burrë i dhunshëm ka qenë. Po Po nuk e mendoni kurrsesi që do të arrinte deri këtu. Ja kaq, të arrinte deri këtu. Dhe para 20 vjetësh ka bërë vetëvrasje. Ka kryer vetëvrasje. Po po. Pra këto gjëra. Këto gjëra. Para 20 vjetësh, në mars të 2000 është regjistruar në polici në mars 2026. Të 16. Ja, 2006. 2006. Arbeni është i madh. Arbeni është 50 vjeç. 51 50 Arbeni. E po një të 67 25. I gjatë. Po sot është ceremonia martore dhe trupa do të përcillen në darkë. Trupa po, ne do ne kemi marrë të ndjerën tonë, motrën tonë, dhe ta varrosim lart ku kemi nënën dhe baban, të jetë në mes lule. Nuk më intereson fare. Atë e kam dhënë, e kam dhënë me me zë dhe me shkrim, ta e meni dhe e gropostin në kanalin më të thellë. Pa e qëndë. Nuk, nuk më intereson fare, fare. Nuk ka asnjë. Nuk i ka ardhur asnjë. Kush i shkon te mendja do kisha i armë të vëlla. Kush i shkon mendja se do kisha i armë. Të gjë, se nuk mund të vrasë të nesër të duar. Po 20 vite më parë kur është Kush e di? Po ka gjë. Kush e di? Edhe të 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 vetëm me armë, 2006. Në mars 2006. Pardon? Po. Se ti tani po kjo thelli, nuk e di, nuk e di. Ka motë. Nuk e di, ka, ka një pesë, ka motë. Je prind, ha? Je prind, mos o zot të ndodhi. Do ta do ta mbrosh, do ta mbroj fëmija. Mos o zot.